Mirë, Partia Demokratike ka mbledhur ditën e sot me Këshillin Kombëtar për të miratuar vendimin e kryesisë për mbajtjen e zgjedhjeve për kryetar të shpallur në datën 29 korrik. Ka qenë sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike Indrit Sefa, i cili ka bërë të ditur pak më herët se nga 453 antarë që kishte në total Këshilli, kanë mbetur 329 pasi pjesa tjetër i është bashkuar Berishës. Por për të kuptuar më shumë se çfarë ndodhi sot në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, e cila është përmbyllur sipas njoftimit të gazetarëve tanë, do të lidhemi me kolegen Daniela Maloku, e cila e ka ndjekur Këshillin dhe do të na raportoj tani. Daniela, të përshëndes. Atëherë, çfarë u diskutua sot në mbledhjen e Këshillit Kombëtar? Besa, të përshëndes. Në fakt ka përfunduar pak minuta më herët edhe mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, një mbledhje në cilën morën pjesë 174 antar të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, nga rreth 300 antar të kësaj force politike, të cilët kanë të drejtën pra që të marrin pjesë në mbledhjet e Këshillit Kombëtar. Ajo që duhet theksuar është që në mbledhjen e ditës së sotme u plotësuan vakancat sa i takon komisionit të apelimit, por edhe u miratua një rezolutë e Këshillit Kombëtar, të cilin unë do ta lexoj në këto momente. Diskutoj mbi situatën në Partinë Demokratike duke vërejtur me shqetësim zhvillimet politike dhe përpjekjet për të anashkaluar dhe të i kaluar konsultimin, diskutimin dhe vendimarjen e Këshillit Kombëtar veçanërisht pas zgjedhjeve vendore të 14 majit. Vlerëson se në këto momente përcaktuese për të ardhmen e Partisë Demokratike dhe ekzistencën e saj është në përgjegjësinë e secilit që nga antari më i thjeshtë deri në organet drejtuese dhe përfaqësuese të saj të veprojnë me maturi dhe pjekuri, janë shprehur ato Këshillin Kombëtar duke analizuar dhe duke reflektuar mbi ngjarjet dhe zhvillimet politike mbi vendimarrjet e fundit, konkludon se vetëm riorganizimi përmes një procesi zgjedhor transparent, duke filluar nga zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike, përbën, po themi, ringritjen e Partisë Demokratike, dhe, po themi, pikat të tjera që lidhen me, po themi, në mbështetje të kryesisë të Partisë Demokratike, vendimarjes së saj për garën e kreut të Partisë Demokratike. Pra, kjo rezolut mbështet vendimet e kryesisë të Partisë Demokratike për zgjedhjen e kryetarit të ri fillimisht dhe më pas të bëhet reorganizimi në halkat e tjera të Partisë Demokratike, duke u rreshtuar në një farë mënyre në krah të kryesisë të Partisë Demokratike, të paktën këto antarë të Këshillit Kombëtar që morën pjesë në mbledhjen e ditës së sotme, pasi duhet theksuar se Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike nuk ka vetëm 174 antarë të saj, në fakt të zgjedhur dhe të dalë nga zgjedhjet e fundit që janë bërë për Këshillin Kombëtar, kanë qenë ato të datës 17 korrik të vitit 2021, kur kanë qenë rreth 470 antarë të zgjedhur të Këshillit Kombëtar, por ditën e sotme kanë marrë pjesë vetëm 174, kjo për shkak edhe të tkurjes, për shkak të përçarjes që vuan Partia Demokratike prej thuajse 2 vitesh. Po ashtu në rend të ditës ditën e sotme ishte edhe konstituimi i Komisionit Zgjedhor të Partisë Demokratike për t'i hapur rrugë edhe që prej këtij momenti, pra dorëzimet të kandidaturave për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, pikërisht po themi atyre figurave të cilat duan të bëhen pjesë e garës për kryetarin e ri. Po, cili është interesi ndërkohë për garën për kryetarin, Daniela? Ne kemi diskutuar edhe një ditë më parë, sot është besoj afati për mbyllës për ato kandidatura për kryetarin e Partisë Demokratike. Pra, kanë shfaqur interes përfaqësues të kësaj partie për t'u bërë pjesë? Ka patur diskutime në fakt ditën e sotme në Këshillin Kombëtar dhe sa takon kësaj çështje. Në fakt ditën e sotme edhe vetë rezoluta thotë se është mbështetur pra rruga që ka ndjekur kryesia e Partisë Demokratike për të marrë vendimin për të hapur garën për kryetarin e ri, por diskutime pritet që të zbardhin edhe po themi nga ato individa apo persona kyç në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, të cilët gazetarët do të mundohen që t'i pyesin edhe po themi
kemi në dalje të tyre, pasi ende ka figura Partisë Demokratike që do duhet përgjigjen edhe interesit të gazetarëve lidhur me zhvillimet brenda mbledhjes me dyert të mbyllura ditën e sotme në Këshillin Kombëtar. Ajo që vlen për t'u theksuar është që kryetari i ri Partisë Demokratike do të ketë ose kandidatët për kryetarin e ri të Partisë Demokratike do të kenë mundësi deri në mesnat për të dorëzuar kandidaturën e tyre. Ende në fakt nuk është e ditur nëse kandidatura e Lulzim Bashës do të vijë si një vetë propozim i këtij të fundit apo nëse ka patur edhe antar të Këshillit Kombëtar që mund të kenë propozuar emrin e tij në mbledhjen e sotme të Këshillit Kombëtar, edhe pse deri në këto momente nuk ka të dhëna të tilla. Ajo që dim deri në këto momente është që vetëm figura e Gjergj Hanit është përball Lulzim Bashës, nëse ky i fundit do të garojë për kryetar të Partisë Demokratike në garën e 29 korrikut. Ndërkohë, Daniel, ti ke raportuar edhe më herët dhe sigurisht ke hartuar edhe materialin sa i përket ndryshimeve që janë bërë për kriteret për zgjedhjen e kryetarit të ri. Në fakt, ditën e djeshme, rreth 24 orë përpara përfundimit të afatit për dorëzimin e kandidaturave për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, është publikuar edhe, po themi, gjithë lista e kritereve që kryetari i ri Partisë Demokratike duhet të plotësojë për të kandiduar për këtë post. Ajo që vjet re është, po themi, që duhet të ketë qenë prezent apo duhet të jetë ke qenë i angazhuar në fushatën e të paktën tre zgjedhjeve të fundit në Partinë Demokratike, por edhe të mos ketë dëmtuar interesin elektoral të demokratëve në vitet e fundit. Por mbetet për të parë se sa do t'i plotësojnë këto kritere kandidatët që do të dorëzojnë deri brenda mesnatës së sotme me kandidaturën e tyre për kreun e Partisë Demokratike, pra sa nga këto kritere do të plotësohen dhe më pas do të jetë kryesia ajo që do të jap vulën finale edhe për kandidatët për kryetarin e Partisë Demokratike që sikurse kemi theksuar në çdo raportim tashmë në korridoret e selis së Partisë Demokratike të vulës flitet vazhdimisht për një rikthim të Lulzim Bashës. Daniel, me mbledhjen e sotme të Këshillit Kombëtar, a nën kuptohet që u arrit kuorumi me këtë pjesëmarrje anëtarësh të ditës së sotme? Është i mjaftueshëm pra për të dalë me vendimarrje? Po, ashtu si kurse e theksoi edhe sekretari për çështje zgjedhore në Partinë Demokratike, zoti Indrit Sefa, kuorumi është arritur, madje ka patur edhe një po themi fjalin nga zoti Gjana që në një farë mënyrë tregon edhe realitetin e trisht në kushtet që ndodhet Partia Demokratike pas një tjetër përçarje duhet theksuar brenda vetvetes se u shpreh në fjalën e tij se me lutjen ndaj zotit dhe demokratëve kuorumi u plotësua. Pra ishte edhe e kemi raportuar edhe më herë dhe madje e kemi parë ndjekur edhe nga zhvillimet live se mbledhja e ditës së sotme nisi një orë me vonesë. Kjo për shkak edhe të vështirësisë në plotësimin e kuorumit nga ana e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike për gjatë ditës së sotme, tre sekretarët të cilët ishin angazhuar për të marrë me evidentimin e antarëve të kryesisë zoti Sefa, por edhe zoti Taulan Zeneli që është një herë është edhe sekretar për koordinimin elektoral Partinë Demokratike e Endri Hasan, në fakt i kemi parë vazhdimisht edhe përmes planeve dhe pamjeve që deri diku ishin edhe të shqetësuar në nisje të mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike nëse do të arrijej që të plotësohej kuorumi i mbledhjes ditën e sotme apo jo, por ndonë se nuk mungoj, po themi, numri i antarve që do të ishin prezent ditën e sotme për të plotësuar kuorumin, mungoj një pjesë e rëndësishme e Partisë Demokratike, që është grupi parlamentar i Partisë Demokratike i drejtuar nga Gazmend Bardhi, që një ditë më parë vendosën të bojkotojnë mbledhjen e Këshillit Kombëtar me argumentin kryesor se gara për kreun e ri të Partisë Demokratike por zhvillohet në rrugë antistatutore, për këtë arsye vendosën që të mos jenë pjesë e mbledhjes së ditës së sotme. Duhet theksuar Besa që ndonëse pati një numër, po themi të nevojshëm për plotësimin e kuorumit, mungoja jo pjesë e Partisë Demokratike që përfaqëson elektoratin e saj në Parlamentin e Shqipërisë dhe po themi është një mungesë. Le të janë përfaqësuesit zyrtar të elektoratit, ata që janë votuar Partisë Demokratike. Po, në fakt është qëndrimi janë ato që janë votuar. Në fakt është qëndrimi i mbajtur edhe një ditë më parë. Po. 7 deputetët
cilët ishin të pranishëm. Po, vetëm 7 deputet. Po, vetëm 7 deputet ishin të pranishëm. Vetëm 7 deputet ishin të pranishëm në mbledhjen e ditës sot me të këshillit kombëtar. Pjesa tjetër e deputetëve sikurse kanë njoftuar edhe përmes qëndrimit të tyre zyrtar ditën e ditshme, Gazban Bardhi bashkë me 16 deputet të tjerë pas vetes, njoftuan që nuk do të ishin pjesë e mbledhjes së ditës sot, më ashtu sikurse e kemi parë, nuk ishin pjesë e mbledhjes së ditës sot, me vetëm një grup deputetësh që njihen edhe si mbështesit e Lulzim Bashës, prezencë pritshme e tyre në mbledhjen e ditës sot. Daniel, duke qenë se ti e mbulon Partinë Demokratike politikën prej vitesh, ky anashkallim i sekretarit të përgjithshëm pra përkundër detyrave që ka organizative edhe në procese zgjedhore, çfarë nuk kupton që është një ndasi e thellë mes këtyre grupimeve brenda PD-s tani, nuk do doja që ti specifikonim ne grupimet, por janë revizuar, janë ndarë tashmë. Besa, në fakt, unë dojë referohesha dhe deklaratës e një ditë më partë të Zotit Bardhi, se nuk mund të ketë zjedhja për kryetar në rrasë anashkallohet statuti i Partisë Demokratike dhe në rrasë se gjithë procesi zhvillohet në rrugë antistatutore. Për këtë arsye, duke se ka një përçarje të re në Partinë Demokratike, grupi parlamentarë kundër kryesisë së Partisë Demokratike që më shumë duke sikur po shtron rrugën për rikthimin e Lulzim Bashës, po ky proces në fakt po ashtu u prek pak edhe nga sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Bardhi ditën e ditshme se ngjan pak me proceset e një viti e gjysmë më parë të Sali Berishës ku le të themi listat e antarësisë përpiloheshin nga vetë ata të cilët bënin më pas dhe verifikimin, numrimin e votave dhe mbikëqyrnin të gjithë proceset zgjedhore brenda Partisë Demokratike të rithemelimit. Për këtë arsye duket se ka një përçarje të re brenda Partisë Demokratike zyrtare tashmë e të kurur mjaftueshëm, duhet theksuar që pas po themi ndarjes zotit Basha dhe zotit Berisha, kur edhe nisi zanafilla e konflikteve dhe përplasjeve të një pasnjoshme brenda Partisë Demokratike. Qartë, Daniela, të falenderoj shumë për raportimin dhe për gjitha detajet dhe analizën që bëm së bashku në lidhje me situatën Partinë Demokratike dhe mbledhjen e Këshillit Kombëtar ditën e sotme dhe se çfarë kanë deklaruar më herët zoti Jemin Gjana dhe zoti Sefa, do të ndjekim në tonë.